Voi siete da 7 anni qua? Sì, no, sì, io. Ministro. La sindaca. Thank you very much. From today you are the king. Yes, from today you became a citizen. Thank you very much. Where the Albanian state institutions got their birth. At the house of the Congress of Ljubljana. Four weeks ago I met the Argentinian coach Mario Kempes. Yes. And he told me he was here. Yes. Years ago. 28 years before. 28. Muroj në Shardien, në Lushnjën tonë. Lushnja është qyteti I Kongresit, ngjarja më e rëndësishme shtetërose, mirë po Lushnja është dhe qyteti I sa emrave të shquar të futbollit shqiptar, shumë prej të cilve kanë dhënë kontribut të çmuar dhe me kombëtaren shqiptare të futbollit. Kuqezintja një pasurie çmuar kombëtare, një element që mbledh pas vetes këdo, pa më të voglin dallim e me një ndjesi të madhe krenarie. Uroj shumë që të kemi këmbën e marrë dhe të sjellim fat Shqipërisë në përfaqësimin e saj të dytë historik në kampionatin evropian. Dhe tani më lejoni që të ftoj edhe ministrin e brendshëm. Jam shumë I nderuar që të përshëndes në këtë ceremoni të thjeshtë, por shumë kuptim plot, të organizuar nga Bashkia e Lushnjës në momentin siç e përcakton ligji për shtetësinë të betimit të katër qytetarëve të rinj të Bashkisë Lushnjë. Mes tyre janë edhe treshja të cilët së bashku me dy antarë të tjerë të stafit kanë drejtuar dhe drejtojnë ekipin tonë kombëtar. Spari në momentin historik të kualifikimit për herë të dytë në një kampionat evropian. Ne kanë bërë gjithë krenar në një moment historik dhe sot jemi këtu në Lushnjë për të bërë edhe ceremoninë e betimit si qytetar të denjë të Lushnjës dhe gjithë Shqipërisë. Kam pasur mundësinë t'ju ndjek nga afër dhe t'ju them drejtën, kam vlerësuar dhe vlerësoj që ekipi jon është më I bashkuar se kur dhe baba I kombit ton, Skënderbeu, na ka mësuar gjithmonë se po të jemi të bashkuar, fitojmë çdo betejë. Kështu që urime nga sot, Silvio, Pablo, Doriva, jeni lushnjarë. Faleminderit. Kamuri të përbashkuar me një dëshim, me një qëtim. Faleminderit a tutti. È un onore io e il mio staff stare qua. Devo ringraziare veramente la popola albanese che veramente ha creduto in tutto il nostro lavoro. Ringraziare tantissimo la federata e veramente tutto il paese. Noi siamo veramente contenti
Abbiamo fatto un bel lavoro tutti insieme, ma fra poco abbiamo ancora una sfida più importante. Poi ringrazio a tutti che siamo insieme e farmi dire a tutti. Grazie. Betohen për besnikërinë ndaj shtetit shqiptar dhe për respektimin e kushtetutës e të legjislacionit të Republikës së Shqipërisë. Në përgjegjësinë time të plot, deklaroj se këtë betim e kryej me vullnetin tim të lirë. Beton. Noi abbiamo ancora un regalo per voi, questa è la fanella del Pablo. Vostro equipo. Pablo. Adesso è con il vostro nome. Che bello. Tu, perdone. So welcome to the house of the city of Lushnja. So thank you, and from today you are citizens of Albania. Thank you for you. Thank you. Qytetar i Shqipërisë. Urime. Urime.